Çka që çështja njëherë është e hapur, nuk ka qenë mbyllur ndonjëherë. Çështja thjesht është lënë hapur dhe nuk hetoi. Mhm. Mm dhe unë mendoj që nuk hetoi sepse nuk kishte vullnetin të pari të jetuar, së pari politik për ta hetuar. Së dyti, ëh, uh... po ky vullneti tani u ngjat. Po më sa duket ndonjëherë do dhe një çik se ne nuk mund ta parajgjojmë një gjë që pse kujtohen për një gjë. Çikon, ne nuk i ndalojmë dot politikanët të përfitojnë politikanë, nga historitë veçanta. Jo, është por, për tjilë një ta. Por, duhet dhe interesi tyre për të përfituar që ta shtu një qështi për parë. Tani, në këto momente, ne kemi disa strukturat të reja të drejtsis. Kemi disa prokurorë që kanë një mbrojtje ligjore, shumë herë, janë sot janë të krejtësisht pavarë, janë të mbrojtur nga ligjë, janë të mbrojtur fizikisht, janë të mbrojtur me troproja ta dhe familjet e tyre, dhe kanë një mështetit të pak ufizuar nga latët të antëm Pra sot, një prokuror po të dojë të tregoj sa i vlenë lukura, mund t'i hapi qështje penale nga presidenti i vëndit dherë të dhe fundit dhe nuk ke qëfar i bëmë. Vetëm a i do t'jetë profesional në gjetjen e provave. Pra ndaj për kërkohet që kjo dosjet, kjo audio të shkoj vetëm në spak? Për këtë gjë për kërkohet që kjo qështje të shkojë në spak. Ne kemi punuar kërë them, ne fuzës e familjen Mm -hmm. Nika dhe uh, konsulentët të tyre në këtë histori, nuk kemi punuar një muaj, dy muaj. Ne tuaj po me shqiptar kanë punuar, familja konsulentë. Sigurisht që kanë punuar me shqiptar, me shqiptar. Kemi punuar për një kohë të gjatë për të argumentuar këtë gjë. I kjo është punë bashkëpunim. I kemi lënë kohën e duhur, un kur merr informacion shkoja të diskutoja me ata, ata kur merrin informacion më njoftonin mua dhe diskutonin me mua. Pra, jemi munduar të bashkëpunojmë çdo gjë, sepse çdo gjë ti do të komunikosh me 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 njërëzës në ndryshë... Sot për... që flasin, policia është në shpinë e ti. Ne jemi duke registruar tani dhe nuk e ndiqë do ndodhë kur të dalim, po ti i ndiqën në kore ale. Poli... Do... Policia gjysore, uh -huh. ose më sakte tu, si që shëtë termi vjetër, e prokurist i ranës, ka shkuar në banesën e uh, Aleksnikës në Lesh, ku banon prindrit e ti, baba i nëna e nëna ti, uh, bashkëshortja e, e Aleksnikës dhe dy vajzat e ti, më në fund, për hertë parë shkuan imaginone, në pas 12 vitesh shkohet aty, Asi ka pëtë kush, asi ka thirë kush, pra është një që du të abënë. Unë sot nuk e besoj që Policia e shtetit, Garda Republikës, Shërbim Informativ, që s'kan lidhje me këtë pjesë në drejtësisë, po që varë nga qeveria, dhe kjo qeveri ka tre mandate, dhe këto tre mandate janë një ndërshkim politik që i ka bërë publiku shqiptarë, populli shqiptarë, atyre që shkaktuan një stenarën. Ka që ka ndorë ta votën. Ata kanë votën, e kanë lënë opozita të, këti i kanë lënë gjithë kone durë, për kur them këti Ramos, A. pra i kanë lënë gjithë kone durës, që gjithë kone durë që të, të kryoj infrastrukturën e durë për të udhën dhënë drejtsinë, nuk tem që da bëjtë drejtsinë Ramos. Por Ramos i ka të gjithë mundësit në përmjën strukturave që ka, që të gjithë dhe të shimë provat e reja. Dhe unë jam i bindur që kjo prov, një vetë më kjo element, se ka të element tje, po kjo prov që kemi gjithë ne, ose se kjo, kjo materiali që kemi gjithë në mund të gjithë dhe nga ta mund të gjendet, mund të sigurohet edhe nga ta. Jam i bindur për këtë gjë. Por nuk është bërë kjo gjë. Nuk është bërë sepse jashtë kësaj, jashtë këtij skenari ton kanë para disa interferenca tira, të tjera hyn të hynte ato interferenca politike. Pra, ora, janë disa ngjarje që njerëzit i duan kështu. Pra, njëra palë akuzon tjetrën dhe ka për çfarë ta vë pas murit palën tjetër. Pala tjetër që është e përfshirë në atë ngjarje mundohet ta relativizojë. Shikoj, batuta më banale në gjithë histori dhe më makabër do të qoja që përdorë ishkë kërminisë Berisha, është uh, kush i soli mish për top. Pa, po e fatani. Pra, mish për top i soli këtë opqiu, Edi Rama. Po ti, pse i vretë? Ti e kuptonë që edi ka sidhë mish për top, po po ata si antarmatosë, ata e me huj gardë. Po imaginoni së, së kërë të ishin vrarë por njitës aty? Unë po të themë, sari Berisha do ishte Berisha sot tre mandatet të, të tjera në për shtetë, nuk do ishte me Edi Rama. Edi Rama atë mëngjes, pra 22 janar do ishte në kokrën e burgut. Në kokrën e burgut, nëse do ishte provuar, nëse do ishte vrarë një polic, ose do të ishte uh, provuar që vrasit erdhën nga turma, Edi Rama dhe një pesë të tjerë, ëh, të asaj zinxhirit komandos të opozitës tek nga krau tjetër, do të ishin në burg. Jam i bindur për këtë gjë, unë më snap kam takuar prokurorët e asaj ditë që janë për sekuestruar videon, e dini që si ja kam dhënë as atyre? Nuk ja u kam dhënë. I kam thonë më ta zhjeri tiki, se s'ka mund cilë të ashtë tjarë japë, nësër do këtë dita, se do e të që kuaj dhe Por ta shumë nuk e dija që të të si shenë dhënë. Dhe uh, unë për i bëjë gati për të hanën, dhe vetëm një debat që kam për me një regjizor, që ishe redaksia ishe poshatisur, që njëzit ishin lodhur, dhe debati me atë, a i fakt i anonti që nga, nga e djatha dhe më dzirat vidin që ishe transmituar në Mosgaboj në, në, në klanë atë kodë dhe tha, ja tha, ku që ka bërë, i ka bërë, ishte aji me qadrë, aji oh. i të gjaj me qadrë, uh -huh. dhe si ka mundë si mu, nuk i ke transmituar ti e to. Dhe i filloj vurit e vetën të shimë, orën bëjmë më thë që ne i kemi pasi i planë në mirë, por regjia, regjia si vini 4 ose 5 pamje, dhe i vendose një nga to. Dhe i mund të këtë parë në ekran, atë i që i ka ardhur si sinjal, po nuk e dhja i ke vendose në live, sepse ne a i këtës gjendet dot. Pra si i kishte bindjen që diku e kishte parë. Ndërkohë s'kishte nevojë të kisha bindjen se mundi të kisha parë dhe isha i qartë që i vrau garda. Dhe s'kisha pikë dyshimi për këtë gjë, sepse e pash pozicionin aty për fat të mirë këndi që nënzjova, ishte shumë i mirë. E kam thënë se nisi ta them me pak më parë, mm -hmm. pse i banka katër, po e kishte një lloj informacioni që atë ditë nuk ishte një protestë e zakonshme, por nuk menduam që do shkonin te vrasit. Pam që një grup prej 50-60 vetësh ishte shumë ata mbanin hujë dhe sipër hurit, gjoja sikur ishte pankarta, jo, kishtë një format A4, a, duke qishtë, për, për a duke për i duke jo që ishte për banderolle, a i duke që ishte përgatit për një përplasje fizike. Gjithës e si, që as kusht me ndonë të është që të qëlloj, nuk e me ndonë të njëri, aty u a u kalua limiti i gjithë të gjithë, që. Berisha a, te i kaloi vetë. A ty thjesht, jo, aty jo vetëm u qëllua, aty u qëllua në mishë, dhe ajo që na nëzitin në e që ta vazhdonim të histori mbrapa, është pikër fakti në vendimin e qykatës është vendimin <tës> që është dhëmë, deri tani, është të në që vrasit ka ndodhë nga pakujdesia. Që shqe që mënduri ata nuk përmbush një armën, dhe pa dash e vran njëri. Në me thënë, ata do dënohen sepse vran nga pakujdesia. kujdesia. Janë dënohen me një vitë, më është dënohen me një vita, Këpto, sepse vran nga pakujdesia. Ata janë të lirë, pësë të një që fërësit. Absolutisht, më ta janë të lirë, pardur partijet socialistën për shtetë, po, Uh, Ndre përendi di që është laguar këtë fundit, agim gjim lupë di që është në Tiran, po nuk është problemi i emrave konkretë, nuk të më ajo është një gjare shumë komplekse, ata janë pika fundore e sa historie. Se para, ne nuk e dim akoma, a janë vetëm ata që shëlluan? Jo, nuk e di, nuk janë vetëm ata që shëlluan, e para, dhe këtë nëzirë kjo, provare, së dyti, ndryshë nga vendimi gjukatës që thotë që vrasit janë bërë në apoglisia dëshmë Me urdhër, urdër, është me rëndësishme. Që është e specifikuar në kodin penal, me dashi. dashi. Dhe uh, duke dëshmuar që vrasit janë bërë me urdhër, pra jam kanë vepruar në, në kuadrë të një strukturë, dhe kanë qëluar, pra dhe të anishe përvuar, që kanë qëluar komandant gardës, generalin, ma në gardën general, një, presupozohet njëri ju më i përgatitur për të përballuar një situatë të tillë dhe shefi i shtabit i një si speciale nuk ka vrarë ushtari i thjeshtë. Ushtari i thjeshtë mund ta humbi toruan se e godit një gur në kokë dhe një natë e sipër dhe i ku hap zjarr edhe po mund ta edhe ajo s'ka justifikim po presupozohet që hajde se po e mirë kuptojmë atë gjë. Do të thonë sepse ky është nuk ishte përgatitjen e duhur as profesionale dhe as uh, mendore për të përballuar një situatë të tillë. Po kanë qelluar dy drejtuesit kërësor të gardës. Dhe kjo e gjithë kur ka ndodhur. Kur drejtu si kërësor, është tiru në radio të hynë kërëministri dhe ka dalë në kërëministria. Dhe pasi ka dalë në kryeministri, ka dhënë aturën e famshëm dhe ka ndodhur vrasja. Ku ministri është takuar me Berishën? Ato nuk e dim, duhet ta provojmë. Prandaj ne kërkojmë që këtë çështje të shkojnë spak, sepse kjo çështje që kur ka vajtur radhë e kaluar në apel në gjykatë lartë, prokurori që e ka mbrojtur çështjen atje ka qenë pikërisht kreu i spakut që sot Altin Dumani. Dhe Altin Dumani nuk ka kërkuar atëherë dënim vrasje me dashje. Ka kërkuar dënim për shkak, kështu, nuk ka kërkuar dënim nga popullësia. ka kërkuar dënim për vrasje me dashje për shkak të, të, të cilësive veçanta dhe ka kërkuar mos dënimin maksimal. Parësisht e gjukata nuk e ka pranë. Atërë ju përshkoni të dumani apo të spaku? Ne përshkojmë të spaku dhe kemi... Përshkak se është dumani. Dhe kemi dhe avantaj dhe kemi besimi më të mafë që është dumani, sepse dumani një fëqështjen. Dhe dumani ka patur një qëndrim bitë qështjen, i cili nuk përpullët me vendimi që ka të gjukata. Ndërko kjo qështje nuk mund nuk rëgjukohet, sepse kjo nuk është gjukuar njëherë. Kjo është profshtes në një dosje të hapur. Kjo është indicje, për të shkuar... Dhe thëmë, atëre, që e më indicje, nuk është provë, një indicje Pro. që të qonë të prova. Kjo është një indicje që të qonë të prova. Se the mund që është indicje, sepse dhe video njështë janarit nuk ishte provë në vetë vetë, po ishte indicje që e ndimoj prokurorin, të verë të agimlu, po që duke të tje, ti i automatikun, ti ja ekspertoj automatikun, te ku forma e ziverve izit të gjithë preda, dhe nga ekspertiza që u bë, doli që preda e gjithë në trupin e ziverve izit, është qitër nga automatiku më përpesë që k'ishte marë me inventarë gjimë Pra, prova ishte preda, që u gjithë nuk ishte video.